Unë veti njomi, tha, shka mendon, tha, për këtë rastin e Shkelzen Gashit. Thash, vallaj, mu, thash, bësh shumë keq, unë ka ardhë edhe e denoj këtë farë gjuhe të atina në që është e vërtet, edhe kurrë që të mos ja pofsha. Po të na u ba dhe mod kjo punë. Nuk e di, a din kur i nin Borat Buzhalën thetu që kjo e ka kry krime lufte, edhe tash është heroi i PDK-s, e nin atë Kajtazin thet u që kjo e ka bon krime lufte, ka vra thmije e gra e civil, e tash është hero edhe komandant i PDK-s, po tham edhe ky budalla me kon pak i meqëm tash kthehet e shon Albin Kurtin, edhe këta bojnë heroa, gjenerala, e që dihet burr. Të na s'ka një javë anej, një javë kënej. Pa kur far problemi. Sot bojnë tradhtar, mas një jave tani heroët bojnë. Si Milaimin, Beratin, Batonin, e, se këta kanë dhonë deklarata ma, ma të rrezikshme se kë Gashi. Po tash, pedini, tash janë hero këta.